10 fakte interesante për Koren e Veriut. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Australia ka kangur dhe më të nxehtë. Anglia ka Big Ben dhe filxhan çaji. Italia ka pizza dhe espresso. Disa vende janë thjesht të njohura për disa gjëra karakteristike rreth tyre. Koreja e Veriut nga ana tjetër ka qenë një vend i mbështjellë me fshehtësi dhe mistere për shumë vite, por me kalimin e kohës shumë detaje të çuditshme janë shfaqur për shtetin socialist të vetë mbështetur. Me pak fjalë, Koreja e Veriut është bërë e njohur si një vend që në thelb bën çfarë të dojë, pavarësisht nëse është për të mirën e njerëzve apo jo. Ndërsa Koreja e Veriut nuk ka të ngjarë të jetë në krye të destinacioneve që duhet të shohin shumë udhëtarët, vendi në fakt po shenjë një rritje të vogël të turizmit kohët e fundit. Rreth 100.000 vizitor erdhen në vitin 2014, dhe Koreja e Veriut në fakt synon të ketë rreth 2 milion në 2022. Aktualisht e udhëhequr nga Kim Jong-un, djali dhe nipi i liderëve të mëparshëm të vendit, Koreja e Veriut është një kombë që shumë e konsiderojnë tepër të rrezikshëm për shkak të testimit të fundit të raketave dhe ndjekjes së armëve bërthamore. Në përgjithësi, është një vend që ka qenë gjithmonë i çuditshëm dhe tronditës për pjesën tjetër të botës. Pra, nga e çuditshmja të ajo e krisur, le t'i hedhim një vështrim 10 fakteve më interesante për Koreën e Veriut. Një, ata kanë kalendarin e tyre. Mendoni se është viti 2022 në Koreën e Veriut? Mendohu përsëri. Në fakt është viti 111 sepse Koreja e Veriut shënon lindjen e udhëheqësit të tyre të parë suprem, Kim Il-sung, si viti 1912. Ky devijim nga kalendari gregorian i përdorur gjerësisht u zbatua vetëm më 9 shtator 1997, faktike, kom. Dy nuk lejohen ditëlindje në data të veçanta. Udhëheqësi i dytë suprem i Koreës së Veriut, Kim Jong-il dhe Kim Il-sung vdiqen përkatësisht më 8 korrik dhe 17 dhjetor. Pra, fati keq nëse keni lindur në njërën nga ato ditë sepse nuk ju lejohet të festoni ditëlindjen tuaj. Tre qytetarët kanë qasje vetëm në një numër të vogël faqesh interneti. Interneti përmban miliona e miliona domene, por për ata në Koreën e Veriut, vetëm 28 faqe interneti mund të aksesohen nga publiku. Prej tyre, shumica nuk do të queshin veçanërisht emocionuese, pasi varjojnë nga faqet e internetit që mbulojnë sigurimet, arsimin, kujdesin për të moshuarit, lajmet dhe këshillat e gatimin. Shtuar kësaj, nuk është e lehtë të hysh në internet në shtëpi, pasi kompjuterët nuk janë të lirë dhe në të vërtetë do t'ju duhet leje për të blerë një të tillë. Edhe pse popullsia e vendit është afërsisht 25 milion, ka të ngjarë që vetëm disa mijëra të kenë të drejtën të përdorin internetin në shtëpi. Katër të rinjve u tha të kopjojnë prerjen e flokëve të udhëheqësit të tyre. Kim Jong-un, i cili përveç se ka një reputacion si një nga udhëheqësit më të pamëshirshëm në botë, njihet edhe për flokët e tij shumë të pazakonta, por ai nuk dëshiron të jetë i vetmi. Ndërsa është ende e paqartë se sa rreptësisht zbatohet ky rregull, meshkujt të rinj dyshohet se u inkurajuan të përdornin të njëjtat modele flokësh si udhëheqësi i tyre suprem enigmatik. Pa dyshim që të gjithëve u pëlqente kjo ide. 5. Ata kanë një qytet të rem në kufirin me Koreën e Jugut. Në zonën e çmilitarizuar midis Koreës së Veriut dhe Koreës së Jugut qëndron një qytet në dukje i bukur, me gjithçka që prisni të shihni, si shtëpi, një shkollë, një spital dhe dyqane. Puna është me sa duket askush nuk jeton atje. I quajtur fshati i paqes në Koreën e Veriut, një pjesë e vogël e misterit ende e rrethon qytetin, por raporte të shumta sugjerojnë se qyteti thjesht ka për qëllim t'i tregojë Koreës së Jugut se sa fantastike mund të jetë jeta në veri. Nga pjesa tjetër e botës është quajtur fshati i propagandës. 6. Punësimi i tifozëve për të bërë tifo për kombëtarën gjatë Kupës së Botës 2010. Është jashtëzakonisht e vështirë të largohesh nga Koreja e Veriut edhe për pushime, kështu që si rezultat, shumë menduan se ishte e çuditshme që mira koreano-verior u paraqitën për të mbështetur vendin e tyre gjatë Kupës së Botës 2010 në Afrikën e Jugut. Por, siç mund ta keni marrë me mend, ka një shpjegim më dredharak. Është raportuar se këta tifozë në fakt ishin aktorë kinezë të paguar nga Koreja e Veriut për të qenë sa më patriot gjatë Kupës së Botës. 71% shumë e vogël e rrugëve të tyre janë të asfaltuara. Ata mund të kenë stadiumin më të madh në botë me një kapacitet prej 150.000, por anasjelltas, më pak se 3 rrugëve janë në fakt të shtruara me asfalt. 8. Ata mbajnë zgjedhje.
megjithse mund të jetë një koncept që sharak nga një vend i konsideruar gjërësisht një regjim totalitar, Korea e Veriut mban zgjedhje çdo 5 vjet. Sigurisht, ju keni vetëm një mundësi për të zgjedhur, dhe as mos mendoni të mos votoni fare, por të paktën ekziston iluzioni i demokracisë. Është e sigurt të thuhet se lideri suprem Kim Jong-un nuk përballet me asnjë kundërshtim. Nën një regjisor koreano-jugor u rëmbye dhe u detyrua të bënte filma. Ndonse është e drejtë që shumë do të donin të haronin shpejt filmin e diskutueshëm dhe të mirëpritur të 2014-s Intervista, një komedi në të cilën dy gazetar amerikan tentojnë të vrasin Kim Jong-un. Ka një incident më të keq që lidh Koren e Veriut dhe filmin. Në vitin 1978, Kim Jong-il rëmbeu regjisorin Shin Sang-ok dhe gruan e tij, aktori Choi Eun-hye, nga Korea e Jugut dhe i ngarkoi ata të rigjalloronin industrinë e dështuar të filmit të Koreas së Veriut. Ata bën gjithsej 7 filma, por përfundimisht arritën të aratiseshin në vitin 1986. 10 rregullin ndëshkimi për 3 breza. E tmeshme, nëse dikush në familjen tuaj shkel ligjin dhe dërgohet në një kamp burgu, atëherë pjesa tjetër e familjarëve tuaj mund të presë të njëjtin fat. Në sy të udhëheqjes, nëse je shkeles i ligjit me shumë mundësi një i burgosur politik, atëherë e gjithë familja jote nuk është ndryshe, kjo përfshin gjyshërit, prindërit dhe fëmijët tuaj. Ky rregull i dënimit të 3 brezave filloi nga Kim Il-sung në vitet 1950.